fare nieras. Mi svolge su questo punto di vista. Të dashur qytetarë, ju jemi thellësisht mirë njerëz për durimin dhe besimin e treguar ndaj nesh përgjatë këtyre viteve të angazhimit tonë politik. Sot, nëpërmjet kësaj konference, po a bëjmë dije që ne kemi hequr, nuk kemi hequr dorë nga ky mision, por po bashkohemi në një koalicion për familjen. Projekt Kodi Civil që me disa dispozita të tij cënon familjen tradicionale, projekt ligji për shëndetin reproduktiv që tenton legalizon fertilizimin me donim, pa identitet të njohur që dërgon edhe në incest e të mos flasin për cënimin e familjes. Lejimi i ndrimit të gjinisë si pas ndjesis në projekt ligjin për gjendjen civile, ma di edhe tek fëmijet, si dhe shumë aktivitete në Ministrinë e Kulturës dhe Ministrinë e Arsimit, na kanë obliguar të bashkohemi dhe të mendojmë dhe të veprojmë rreth angazhimit politik për familje. Vazhdimi i ikjes nga vendi të rinjve, familjeve, punëtore e profesionist dhe të gjitha kategorive tjera shëshore është bërë barre madhe që po e rëndon Kosovën. Mos ngritja koeficientit pagave në sektorin publik, paga e ullët minimale, vazhdimi nepotizmit dhe shumë dukurit tjera gjatë kësaj periude që jemi mundu të japim kontributin tonë për mes amandamentimeve në komisione, asë njerë nuk kanë gjetur në mbështetjen nga subjekti politik, por edhe nga grupin parlamentar. Vazhdimi mos zhvillimit e përmirësimit në arsim, ekonomi e shëndetësi ka qenë problemet kryesore që kanë vazhdu të vështërsojnë jetën e qytetarëve. Për gjatë këtyre më shumë se 3 viteve kemi arritur të ndalin shumë iniciativa që cenojnë familjen tradicionale në vendin tonë. Për këtë dua të falenderoj si cilin deputet për qëndrueshmërinë e treguar dhe ruajtjen e kauzës së familjes. Përkundër tentatives nga pushteti për të krijuar një narrativ që këto ligje janë kushte për integrime evropiane, këto nuk kanë qenë kushte asnjëherë për asnjë vend dhe nuk do të jenë as për Kosovën. Këto ligje kanë qenë të papranueshme me përtuajse të gjitha vendet e rajonit, por edhe për një pjesë të madhe të shteteve evropiane që edhe sot nxjerrin ligje për ruajtjen e familjeve dhe fëmijëve. Duke parë këtë situatë, së bashku me deputetin Visar Korenica, nga sot nuk do të jemi më pjesë e lëvizjes vetëvendosje, pasi që tashmë është caktuar edhe data e zgjedhjeve dhe parimisht ka përfunduar edhe mandati i deputetit. Falenderojmë të gjithë kolegët për bashkëpunimin që kemi pasur gjatë kësaj kohe. Nga kjo kemi vlerësuar se është e domosdoshme mendohet për një angazhim politik më ndryshe, një politik që buron nga qytetarët dhe për qytetarët. Sot këtu para jush jemi me një koalicion bipartiak, që të i kalon interesa partijake personale të cilat prej nesh këtu e të gjitha tyre që do të sheni nesër në mesin tonë. Për mua është përgjithësia më e madhe në jetën që kam pasur deri sot, të pri një bashkimit për ruajtjen e familjes, u jam mirë njohës për besimin e dhënë në përfaqësim të kësaj kauze. Në mbështetjen e parë në mbrojtje të kësaj kauze, bashkë me deputetin Kornica e gjetëm nga Partia Drejtësisë, e udhëhequr nga kryetari profesor doktor Berit Agoni, të cilën e falenderoj për gjithë korrektësinë dhe angazhimin që ka dhënë që ky bashkim sot jetë shumë më i madh. Së bashku me doktor Agonin kemi arritur që gjatë kësaj periudhe bashkohemi në këtë kauzë me një grup shumë me integritet intelektual dhe ekspertësh të rinj, të cilët kryesohen nga zotri Fatmir Smajli, ku e falenderoj për gjithë kontributin që janë duke dhënë në mbështetje të kauzës për familje. Basi arritëm bashkimin e mbrojtjes të familjes dhe caktimin e datës së zgjedhjeve parlamentare, projektin ton i propozuam edhe presidentit të AKR-s zotrit Begjit Pacolli, i cili me shumë dëshirë plot vullnet vendosi të bashkohet kësaj kauze për familje, ndaj të cilit jemi mirënjohës dhe falëndrues që zgjodhi rreshtimin për familje, përkundër që kishte oferta nga subjekte tjera parlamentare për koalicione zgjedhore. Sot këtu ky koalicion përfaqësohet nga shefi i shtabit të AKR-s profesor Bejtush Gashi. Kauza për familje është kauzë mbipartiake dhe do të jetë kauzë qytetare e përqytetare.
pjesë e këtij projekti do të jenë edhe personalitete publike, profesionale e shkencore që kanë dëshmuar veten e tyre dhe të cilët kanë një histori suksesi në jetën e tyre. Personalitete nga postuesit të gjitha sferat e jetës publike, andaj sot nga këtu ju bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve, pa dallim feje, etnie, race e gjinie, bashkohen për të ardhmen e fëmijëve, për të ardhmen e prindve, për familjen ku ka nën, ku ka bab, ku ka vajz, ku ka djal e ku ka gjysh. Ramoni, cilë është të tyja që nja i din për pak nasim që i keni posë në kërën parlamentar që vitës në vendosja dhe i din pak nasim me putin civilje cili nuk është tash, është që disa vjetë po pohen. Cilë është të tyja që keni gjithë bashkën të tu me u lakë prej lëvizjes në vendosje, e dhe tjetra me që ju keni me vazhdu me qenë vend që është qëllimi me cili ka me qenë qëndrimi ju i përfaqësimit. A keni me vazhduar me përfaqësimin që mendoni që duhet mekanizmat? Po, edhe një pyetje, po. Faleminderit shumë për pyetjet. Jashtëzakonisht me interes, natyrisht që arsyeja pse sot jemi këtu është caktimi i datës së zgjedhjeve dhe gjatë gjithë deklarimeve tona kemi thënë që deri në fund mandatit ne do të vlerësojmë rreth angazhimit tonë. Gjatë kësaj periudhe jemi munduar që këtë çështje edhe këto probleme të zgjedhim brenda subjektit partiak, nuk ka pas vullnet, nuk ka pas dëshirë që të tejkalohen këto dallime dhe natyrisht për neve mbi të gjitha është ruajtja e familjes, familje e cila është faktori kryesor pse ne jemi sot këtu dhe ju jeni sot këtu dhe është Kosova në këtë situatë ku është për shkak që familja ka qenë ajo e cila i ka dhënë gjithçka vendit. Familja Jashari, familja Pajaziti, familjet gjithë tjera që të kanë donë dëshmorët, kanë rritë nana që të kanë rritë dëshmorët, kanë eduku, edhe nuk mund të ndalimi në ose të zmbrapsë më një ruajtjen e familjes tradicionale që kemi. Vazhdimi jonë, si deputet, do tjetë ashtu si që ka qenë, do të mbështesim si të iniciativë ligjore, e cila vijen ku vend edhe që është i dobishme për vendin, dhe do të kundështojmë si cilin iniciativë apo çështje tjetër e cila është në dëm dhe kundër interesave të qytetarëve të Republikës Kosovës. Puna në kuvend do të vazhdojë njëjtë siç ka vazhduar deri sot. Po. Ju kam përsëri ka përbuar në fakt vojë në bulesë dhe përsëri në shkull. Në moment juaj në të nëna përkone atë të bërë kanë qitën në të pasmija koalicion po dhe deputet janë tu jemi të folë për çështjen e projektit të përbashkë, për çështje të tillë jemi deklaruar dhe do të deklaruemi edhe herave tjera sa përket aktiviteteve, të cilat kanë ndodhur në Pej, natyrisht që është e papranueshme dhe pa tolerueshme për secilin, dhe duhet të jetë për shkak se nuk mund sot në këtë kohë të ketë vajza të cilave u ndalohet edukimi dhe shkollimi, mirëpo është çështje tjetër. Ne projektin për mbrojtjet e familjes ju kemi shpjeguar dhe po e prezantojmë publikisht. Ky nuk është projekt që negociohet me askën, por është projekt për ata të cilët i bindën dhe janë të vetëdijshëm për mbështetjen e kësaj kauze për ruajtjen e familjes tradicionale. Nuk kemi negociuar me asnjë deputet dhe nuk do të negociojmë me asnjë deputet sepse nuk janë çështje të cilat negociohen. Kjo ose ka bindje edhe rrështim, nëse nuk ka bindje nuk mund të ketë rrështim. Dhe na nuk do të pranojmë ata të cilët provojnë që të bëhen pjesë e jona me qëllim të përfitimeve të ndryshme që nuk e kanë bindje çështjen e kauzës së familjes dhe mbrojtjes së saj. Ne nuk funksionojmë edhe nuk angazhohemi duke llogaritë të pritje dhe përqindje, ne po angazhohemi edhe vetë ky rrështim sot këtu është fitore për mbrojtjen e kauzës së familjes. Puna jonë do të jetë e përditshme, e vazhdueshme, vlerësimet do të vijnë prej qytetarëve të Republikës së Kosovës. Është, unë ju të regova, kjo është një proces që sot ka fillu, do të prezentohet për gjithë ata që kanë interes, deputet, pas të ena mbetet vendimi ty në rrëtë rështimit të tyre politikë se ku edhe shka e shojnë vetën edhe pjesë të kujtë, a shojnë pjesë vetën në subjekte të latë kanë angazhimin e tyre për mënyrën që shëshojnë organizimin e familjes, apo dojnë një subjekt, ose një bashkim i cili tashmë edhe po e prezentën qështjen e angazhimit politikë rrëtë kësoj qështjen.
koalicionin një partijak për familje me qenë sa po koalicionin në para zëtore ka përfërru dhe në sigle në cilës partijë të garani, a i bje një shkrirja në OKR apo në PD? Kjo nuk i bjen shkrirja asë në OKR dhe asë në PD. Ky prezentimi këti koalicioni për familjen sot është prezentim formal për shkak që na bashkë me visorin këtë proces e kemi fillu qysh para 2 viteve rreth mendimit se si do të vim deri te zgjedhjet e ardhshme, a do të vazhdojmë me subjektin ku kemi qenë apo mënyra tjera. Për shkak të shpalljes së zgjedhjeve, të cilat ka qenë data kur ka qenë, ka qenë e pamundshme regjistrimi i subjektit 3 politik edhe krimi i koalicionit. Si subjekt i ri politik kemi mund të regjistrohemi sepse janë afatet kohore, mirë po ka qenë data 1 shtator përfundimi i afateve të lidhjes së koalicioneve. Në dakordim me OKR-n dhe me Partinë e Drejtësisë, ne kemi kërkuar që të regjistrohet si koalicion i tillë. Emri i koalicionit është Lista për Familje OKR dhe PD, dhe ne do të garojmë në koalicion të përbashkët me këto dy subjekte, mirë po përfaqësues jemi të Listës për Familje, përfaqësues të përbashkët pastaj të gjithë koalicionit ku do të angazhohet. Si u prit nga lëvizja vetëvendosje lartimi juaj dhe i kolegu Jusufi Morica, pati e sistem ose temi do një propozim për ndo një kompromis që ju të vazhdojnë dhe të shëndroni në lëvizja? Kjo është çështje e cila ka fillu kogja kohë gjatë, edhe nuk është diskutimi i momentin që na kemi shantazhu ose kërcnu që do të largohemi për çështje të caktuara. Ne kemi provu për rreth 3 vite që kjo çështje të zgjidhet edhe të ketë dakordim të tërhiqen prej këtyre temave. Kjo veç ka ardhë duke u rendu në basë kodit civil, ka ardhë qështja e fertilizimit, në basë fertilizimit ka ardhë qështja e gjendje civile, cila veç se ka rendu këtë procesin që ka na besojmë edhe vlerat cilat na i besojmë. Qofë se nuk ka pytje tjera, unë qofë se gjysari dënë me ja, për po... Nuk funksionon politika me garancione, po funksionon politika parimore me bindje. Unë kur kam shku në lëvizjen vetëvendosje, kam shku me qëllim të luftimit, krimit, korrupsionit, nepotizmit, zhvillimit arsimit, zhvillimit qendërcisë, ekonomisë, gjitha këtyre, dhe nuk jë kam kërkua asë një garancion, sepse kam besu në atë premtime dhe në atë vizion politikë. Procesi në vazhdimësi ka dëshmu që para gjitha këtyre ka nërë prioritet dhe të qështje cilat e cenojnë familjen tradicionale. Dhe në po them edhe shushtrash të fillim, në këtë projekt jemi bashku me qëllim të mbrojtjes së kauzës të familjes. Rruga se cilin e orienton ka donë edhe që shdonë, sepse në politik asë nuk du me kërku garanci për i kërkunat, për derisa jemi në kauzën e drejtë, unë besoj që asë një problem që kemi me pas me bashkëpunëtorët e koalicionit dhe kjo do të mbaret gjithmonë prej qëndrueshmërisë tonë edhe mos ndryshimit të parimeve dhe të angazhimit tonë politik. Sa ma shumë që qëndrojmë, aq ma shumë do të rritmi edhe do të fuqizohemi edhe do të mbrojmë familjen tradicionale shqiptare.